Të nderuar deputet, i nderuar kryeministri i Republikës Kosovës, nderuar zëvendës kryeministra, ministrat kabinetit qeveritar, nderuar ambasador dhe përfaqësues misioneve diplomatike, nderuar zonja dhe zotrinë të pranishëm, nderuar mysafir dhe mbi të gjithat nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, mirë se keni ardhur në seancën solemne të Kuvendit të Republikës së Kosovës me rastin e shënimit të 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Ju lutem të ngriheni në këmbë për intonimin e himnit të Republikës së Kosovës. Nderuar të pranishëm, më lejoni që me rastin e shënimit të 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë Republikës së Kosovës, t'ju drejtohem me një fjalë rasti. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, i nderuar kryeministri i vendit, zoti Albin Kurti, të nderuar ish president, ish kryeministra dhe ish kryetar të kuvendit që sot na keni nderuar me prezencën tuaj, të nderuar ministra, deputet të kuvendit të Kosovës, të nderuara familje të dëshmorëve, familje të pagjeturve, të heronjve, të policëve të rënë në detyrë, veteran të luftës. Të nderuar përfaqësues të vendeve mike të akredituar në vendin tonë, nderuar komandant të FSK-s e të policisë së Kosovës, përfaqësues të bashkësive fetare, të dashur artist, sportist, përfaqësues të bizneseve, të shpirtit kreativ të Republikës sonë, të nderuar përfaqësues të medjeve, të dashur fëmijë të Republikës së Kosovës, fort të nderuar qytetarë të Republikës. Ndjehem tepër e lumtur që sot në këtë ditë solemne gjendem para jush dhe që më është dhënë mundësia e jashtëzakonshme që nga foltoria e tempullit të demokracisë, Kuvendit të Republikës, t'ua përcjell urimet më të mira me rastin e ditëlindjes së 12 të shtetit tonë të dashur, Republikës së Kosovës. Sot, flamuj të vegjël e zemrat të mëdha të njerëzve, valvitën gjithandej në përfshatrat e qytetet e Kosovës. Qytetarë të mirë të këtij vendi ja urojnë njëri tjetrit për vjetorin dhe lutën për Republikën e tyre. Ky është përkushtimi i qindra mira të rinjve të cilët janë të vendosur që të realizojnë ëndrrën e tyre në këtë vend, të arrisin e të zbukurojnë atë me besim të pathyeshëm në të ardhmen. Të dashur qytetarë të Republikës, sot vendi ynë ka mbushur 12 vjet. Republika jonë e ka afërsisht moshën e këtyre 12 fëmijëve, fëmijëve të pavarësisë, të cilët i shihni këtu dhe të cilët ju ftoj t'i nderojmë. Këta fëmijë kanë lindur me shtetin dhe janë rritur krahas shtetit, të cilin po e ndërtojmë për ditë e nga pak, duke u siguruar që Kosova të jetë strehë e sigurt dhe vend ku këta fëmijë do të jetojnë të tashmën dhe do të ndërtojnë të ardhmën e tyre. Ata sot ndoshta edhe nuk e kuptojnë plotësisht peshën e vendimeve dhe të veprimeve tona politike, por nesër do të mund t'i gjykojnë ato. Brezat e ardhshëm, fëmijët tanë, nuk do të pyesin se cilës parti i kemi takuar, por do të duan ta dinë se cili ishte kontributi ynë në bërjen e shtetit. Është përgjegjësi e jona, prandaj, të punoj me vullnet e përkushtim që atyre t'u lëm një Kosovë
shumë më të mirë se kjo që e kemi sot. Sot Kosova jonë jo vetëm frymon e lirë, por është vend që po krijon imazhin e saj të ri, duke i ofruar botës vlera të shquara në arte, në kulturë, në sport e në fushat të tjera. Gjudistet Majlinda Kelmendi, Distria Krasniqi, bashkë me trajnerin e tyre Toni Kukën dhe shumë të tjerë, e kanë skalitur emrin e Kosovës në qindra piedestale, deri në Olimpiadën e Brazilit, duke lartësuar flamurin e Kosovës edhe aty ku nuk ishte e mundur më herët. Ata na kanë bërë të qajmë nga gëzimi e të buzëqeshim nga lumturia. Ju lusë që me duar trokitje të akthejmë derin që ata ja kanë bërë shtetit të tyre. Krahas tyre, djelmoshat e kombëtarës së Kosovës i kanë ngrohur zemrat tona, por e kanë forcuar edhe identitetin tonë në botë. U duartrokasim fort nga ky tempull dhe i ftojmë të qëndrojmë fort pas nderit që u jep flamuri i shtetit të tyre dhe shpresoj që të na bojnë krenuar edhe tashetutje. Artistët janë vlera shpirtërore që ne po na bën të njohur në botë. Nga këngëtarët Dua Lipa e Rita Ora, e deri tek tenori Ram Lahaj e artistja Arta Dobroshi, se cili më shumë se tjetri, kanë ndikuar që shteti Kosovës të njihet e të duhet, edhe nga ata popuj të tjerë që nuk na njihnin më herët e gjithandej botës. Sot ne e nderojmë veprën e tyre, duke i pasur në mesin ton, dy nga ta Ramën dhe Artën të cilët i ftoj t'i nderojmë. Shpirti ndërmarrës e inovativ i këtij populli është i shtrirë gjithandej botës. Ai dëshmon çdo ditë se vlerat e rinisonin janë të qëndrueshme dhe se vështirësitë nëpër të cilën ka kaluar vendi ynë nuk e kanë shuar asnjëherë etjen për dije e për punë. Sot ne kemi këtu edhe një përfaqësues të këtij shpirti ndërmarrës me suksese të jashtëzakonshme të nderuar edhe nga Bashkimi Evropian, e ftoj ta nderojmë Mërgim Cahanin si përfaqësues të tyre. Ky shpirt inovativ është shpirti i qytetarit të Republikës, është karakteri fort nga i cili prirën të rinë tanë, vajza e djem punëtor. Sot këtu e kemi përfaqësuesin e këtij shpirti, Jeta Zagragja, e cila përfaqëson kreativitetin e mira vajzave dhe grave të Kosovës, cilat po shpërthejnë në botën e teknologjive të reja dhe inovacionit. Sukseset e studentëve tanë në përbot, të cilët në gara ndërkombëtare lanë pas qindra universitete prestigjioze, na kanë dhënë shpresën se ky vend një mend mund të bëhet e të shkëlqej, ashtu si shkëlqeu ekipi studentëve të Fakultetit Juridik të Universitetit Prishtinës, përfaqësuesin e të cilëve Levik Rashitin e kemi sot mes nesh, ai na shpërfaq imazhin e mira studentëve, të cilët janë të etur për dije dhe duan që vendin ta ndërtojnë me dije e urti. Levik. Të dashur qytetarë të Republikës, zonja dhe zotrinë, këta përfaqësues janë imazhi i sotëm i Republikës sonë. Ky imazh na bën të ndjehemi krenar për të sotmën dhe shpres plot për të ardhmen. Vetëse ky imazh është skalitur mbi sakrificën e mbi dhimbjen. Këtë e kanë ndjerë mbi shpatullat e tyre fëmijët e policëve dhe ushtarëve të rënë në detyrë. Jemi për njëtë mirënjohës veprës së policëve Enver Zymberi, Izet Demaj, Sami Thaçi e shumë të tjerëve, fëmijët e të cilëve sot i kemi të pranishëm për të nderuar sakrificën e tyre. Sot e nderojmë këtë vepër dhe të shumë policëve të tjerë të rënë në detyrë. Oficerët tanë të Ministrisë së Mbrojtjes, oficerët e FSK-s me flamurin e Kosovës në krah, sot trajnojnë oficerët ndërkombëtar të disa prej akademive më prestigjioze në botë, përfshirë atë në Sandhurst dhe në vendet e tjera, duke lartësuar kështu se cilin luftëtar të lirisë që luftoj për këtë vend. Më lejoni prandaj që në këtë ditë të veçantë për qytetarët dhe institucionet tona, t'juftoj që së bashku t'i kujtojmë bijat e bijt e këti vendi, të cilët të bindur fort se liria është e arritshme, nuk reshtën së punuari për 10 vjetësha të tërë për ta jetësuar Republikën tonë.
Ti kujtojmë me mall e me respekt gjithë brezat që punuan për lirinë e vendit dhe për pavarësinë e tij. Ta kujtojmë para së gjithash ideatorin e projektuesin e pavarësisë së Kosovës, arkitektin e shtetit të Kosovës, atin themelues Dr. Ibrahim Rugovën, ikonën e përbashkët të lirisë, njeriun e dijeve, liderin shpirtëror të shqiptarëve, i cili politikës ja dha dimensionin më të çmueshëm të saj, dimensionin human. Ti kujtojmë po kështu të gjithë heronjët tanë, të cilët lirinë e vendit e patën ideal jetësor dhe sakrifikuan gjithçka deri dhe jetën e tyre për këtë liri. Kujtojmë komandantin e ushtrisë çlirimtare, Adem Jasharin dhe gjithë familjen Jashari, e cila u sakrifikua për lirinë e vendit dhe u bë dritë udhërrëfyese për të gjithë ne dhe për brezat që vinë. Kujtojmë të nderuar koleg deputet, të gjithë dëshmorët, të gjithë heronjët. Mendojmë çdo ditë e çdo natë bashkë me nanat e të pagjeturve, të cilat i falenderoj që sot na janë bashkuar. Kujtojmë të gjithë martirët, përfshirë gratë, fëmijët e pleqtë, si dhe gjithë njerëzit e mirë të këtij vendi që sakrifikuan çdo gjë për lirinë tonë. Ta nderojmë gjeneratën e deputetëve të këtij kuvendi, të cilët me 1990 e shpallën deklaratën e pavarësisë, aktin themeltar të shtetit të Kosovës dhe më pas kushtetutën e Republikës së Kosovës, kushtetutën e parë, atë të Kaçanikut. Ti nderojmë po ashtu gratë dhe burrat e këtij kuvendi, të cilët në këtë ditë të vjetit 2008 e deklaruan botërisht vullnetin tonë për të jetuar të pavarur, duke shpallur shtetin më të ri evropian dhe neve, evropianët e vjetër, na kthyen në shtetarët më të rinj. Këtë rrugëtim ne e bëm bashkë me miqtanë të shumtë, cilve do t'u jemi përjetësisht mirënjohës. Ata jo vetëm u rreshtuan krahas popullit të Kosovës në synimin për liri e pavarësi, por qëndruan krahnesh edhe në ndërtimin e shtetit të Kosovës që nga dita e parë e çlirimit. Ne sot i lusim ata që të qëndrojnë krahnesh dhe në synimet tona të përbashkëta edhe tash e tutje. I lusim që të qëndrojnë krahnesh në jetësimin e vullnetit të qytetarëve tanë për integrim të shpejt në struktura euroatlantike, për zhvillim ekonomik dhe për prosperim të përgjithshëm të vendit. U jemi mirënjohës vendeve dhe popujve evropian me cilët ne i ndajmë të njëjtat hapësira gjeografike, por po ashtu të njëjtat vlera. Në veçanti, u jemi mirënjohës shteteve të bashkuara të Amerikës, popullit të lirë amerikan, me të cilët ne ruajmë miqësi të hershme e të përhershme. Të dashur qytetarë, historia e hershme dhe e re e Kosovës është histori e përpjekjeve për të dëshmuar se qytetarët e këtij vendi e kanë përqafuar në vazhdimësi idenë e lirisë. Pavarësia e Kosovës e ka vulosur edhe fatin dhe lirinë e popujve në Ballkan. Ajo pavarësi ishte hapi vendimtar në konsolidimin e raporteve mes popujve në Evropën juglindore, të cilët duan të jetojnë të lirë, të pavarur dhe në paqe me njëri tjetrin. Si udhëhecse institucionit më të lartë përfaqësues, unë shpreh mirënjohjen time ndaj të gjithë politikanëve të vendit, të cilët këto ditë po e ndërtojnë ngadalë kulturën politike të bashkëpunimit e të tolerancës, të mirëkuptimit me njëri tjetrin dhe të përkushtimit ndaj shtetit të tyre. Kuvendi është institucion përfaqësues i vullnetit qytetarëve të Republikës dhe rrjedhimisht edhe i vullnetit të tyre për zhvillim e mirëqenie. Shumë kush edhe mund të mos besoj në përkushtimin ton për ta shndruar vendin në partner të fuqishëm ndërkombëtar dhe në vend me cilin bijtë e bija tona do të ndjehen krenar, por unë jam thellësisht e bindur në këtë synim. Përfaqësuesit tuaj në këtë dhomë e kanë këtë besim. Ata janë të përzgjedhurit tuaj, të cilët do të kujdesen që vullneti juaj të realizohet, që Kosova të jetë vendi qytetarëve të saj, që dallimet mes nesh në pikpamje politike, kulturore apo të tjera të jenë shtys për kohezion nacional, që diverziteti mendimeve të jetë thelbi i sjelljes për vlerat e përbashkëta, që qëndrimet e ndryshme edhe në këtë kuvend të nxisin kultivimin e më tejm të frymës së demokracisë.
Ne jemi shtet evropian, qytetar të botës së lirë, pjesë e diversitetit kulturor perëndimor. Ne vërtet jemi evropianët e ri, për plot vullnet e dëshirë për ta zhvilluar shtetin tonë. Prandaj është thelpsore që institucionet tona të studiojnë dhe vlerësojnë mesazhin që u dërgohet nga qytetarët dhe të jenë përgjegjshëm ndaj dëshirave dhe kërkesave të qytetarëve tanë. Ne çdo ditë takojmë qytetarët dhe e shohim që ata janë të ndryshëm, por ëndrat i kanë të përbashkëta. Para vitit 1999, ëndronim një Kosovë të lirë, sot ëndrat e qytetarëve tanë janë të lidhura për zhvillim ekonomik, social e kulturor, për qeverisje efektive dhe transparente. Së bashku me institucionet e vendit, këto dëshira duhet t'i përmbushim, duke siguruar arsimim cilësor për të rinë tanë e krijim të mundësive për zhvillim. Të nderuar deputet, të dashur qytetar të vendit tim, sot Kosova është e vendosur më shumë se kurdëherë më parë, që të integrohet në bashkësinë e popujve të qytetruar evropian, të shndrohet në epiqendër të stabilitetit në rajon. Ne e kemi dëshmuar tradicionalisht këtë kulturë të bashkëpunimit dhe të fëqinësisë së mirë me të gjitha shtetet në rajon. Këto janë vlera kulturore tona, janë edhe vlera tradicionale tona, të cilat do të vazhdojmë t'i ruajmë dhe t'i kultivojmë më tutje. Por të njëjtën kohë ne do ta thellojmë përpjekjen për shtet ndërtim e demokratizim të brendshëm. Prandaj sot na duhet, më shumë se kurdoherë më parë, një patriotizëm konstitucional, duke u përpjekur maksimalisht që referencë e jona e çdo ditshme të jetë kushtetuta, ligjet dhe respekti ndaj tyre. Ndaj është i domosdoshëm bashkëpunimi të gjithve neve për një shtet stabil, të zhvilluar ekonomikisht, të lidhur me botën demokratike dhe të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në të, sepse Kosova vërtet është mbi të gjitha. Dhe sot në 12 vjetorin e pavarësis, të zotohemi se çdo ditë do të përpiqemi që ta forcojmë shtetin tonë, sundimin e ligjit, mbrojtjen e lirive themelore njerëzore dhe një jetë me dinjitet për të gjithë. Të zotohemi sërish se do të mbrojmë çdo pëllëmb të Kosovës sonë, të sigurojmë pacenueshmërinë e integritetit territorial e të sovranitetit të vendit tonë dhe që jo vetëm fjalët tona, por edhe veprat tona, të dëshmojnë se 17 shkurti 2008 është i pakthyeshëm, është i pacenueshëm dhe se Republika e Kosovës është e përhershme. Kosova nuk ka alternativë, atë duhet ta bëjmë gjithnjë e më të fortë, sepse është më mëdheu ynë i vetëm. Urime 12 vjetorin shteti ynë, Zoti i bekoft familje tuaja, Zoti i bekoft miqtë e Kosovës, Zoti i bekoft Republikën tonë. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, shumë të nderuar mysafir të kësaj seance solemne, të nderuar deputet dhe të nderuar qytetar, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe me këtë i mbyll punimet e kësaj seance solemne me rastin e shënimit të 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Miru pafshim në seancën e radhës. Faleminderit shumë.